Na falni për frëngjishtem, por në studio kemi ata, the best. Jeni më të mirët. Disa kanë emocion. Më të mirët nuk kanë ardhë akoma. Shiko, ne kemi jeni ju pa janë ata. Ne kemi zgjedhur sot pikërisht këto. Jeni ju pa janë ata dhe prandaj ky film u shndrua në fenomen, në sensacion, në filmin ndonjëherë më të parë në Shqipëri dhe për këtë do të flasi dokumentaristja Ornella Islami, e cila na ka risjell edhe një herë emocionet e çfarë ka ndodhur në prapaskenat behind the scenes që ne i kemi parë edhe në prodhime të mëdha hollywoodiane dhe jo vetëm. Do të jetë pas pak me ne Coloreto Cukali që presim të vi, po kam përshtypjen ka zënë çikshiu rrugës. Olca Bazi dhe Res Gurashi, shumë kënaqësi t'ju kemi sot në radio. Producenti dhe drejtori i fotografisë që në fakt ne e kishim surpriz, i ka problem kamerat. Të mendosh që bën art me kamerat. E tham edhe. I ndodh në përgjithësi një drejtori fotografie? Po. Besoj që po. Besoj që po. Okej. Okay. Ornella? Jo, nuk i ka dhe ajsh në faktum. Ka më shumë thot se sa është e vërtet. Më shumë e ka në mëndje se sa është e vërtet. Jo, sepse... nuk e dija. Unë e mora vesh para 2 minutës që këtu ka jo, kamera. Nuk e din dhe që kishte kamera. Shiko, mos i konsidero fare. Jemi në një tavolin, jemi në një mish, me shokt, me sadhuruese të këtë filmi. Edhe dy personave të cilët gjithmonë e kanë promovuar në program, në Pardon My French, po edhe në programe tjera Top Albania Radios, në kuadër të dashurisë. Olë zua të di në cilën pik të filmit jemi. Pra u tha që do u fol shumë gjatë që do të vinte një film pas Big Brother. Morëm shumë copëza puzzle-i nga xhirimet e para. Pastaj pam një premier fantastike. Me për masa të tilla nuk është parë ndonjëherë një premier filmi. Ku jemi sot? Si jemi sot? Ka thyer shikueshmëri, rekord shikueshmëri gjithandej. Shiko, ne prisnim që ky film do thyente, domethënë do ishte shumë i ndjekur, ishte një gjë që pritej. Ishte të sigurt për suksesin. Po sigurisht, se të gjithë elementët po ti bësh bashk, do të çonin atje, do e çonin gjën atje. Por në fakt tani ajo gjë i ka të kaluar dhe pritshmërit, kështu që ky është një gur shumë i mirë, jo vetëm për filmin, por edhe për të ardhmen e prodhimeve ose e këtyre prodhimeve kinematografike ose pse jo edhe më të mira se këto. Ornella ka qenë aty prezente, por jo përpara kamerave, ka ndjekur backstage-in, ka marr opinionet e para, emocionet e para. Na trego pak për këtë idenë e fillimit të këtij dokumentari. Ti rikthehesh në Top Channel? Sepse ti ke një eksperiencë shumë gjatë të këtyre gjërave kaq pikante, por a ishte një terren që ti e prite të vështirë, por jo, e prita me shumë kënaqësi edhe sepse në fakt un kam realizuar edhe dokumentar tjerë për filma shqiptar më të vjetër, kështu që është një kënaqësi e veçantë që tani në filmin e parë të Top Channel Films un jam si dokumentariste, dokumentarist zyrtar. Për të prezantuar ato çfarë ka ndodhur para paskenës, falënderoj Leon Liçon. Fal, është një term që Ornella e sjell dhe bukur në shqip, dokumentariste. Njeriu që realizon dokumentarin, po. Dhe sigurisht është një kënaqësi e madhe, kisha edhe shumë kuriozitet për të parë çfarë ka ndodhur dhe kam vënë në re që ka pasur një frym bashkëpunimi të përgjithshme të jashtëzakonshme. Un kam parë njerëz duke kërcyer, Olta, Olta Gjari që në momente ndryshme kërcente, për mua është festot. Shesh i gjërimit. Kam parë njerëz që këndonin, kam parë Angela Bagjesh, ka qenë asistentja e tretë e Kolos. Kam parë pasaj sigurisht që njerëzit kryesor, Çim Xhepa ja ti nuk e di Rezi, do ta them tani. Ndërçim Xhepa për shembull i ka bërë shumë përshtypje bashkëpunimi yt me Coloreto, an thot një bashkëpunim qytetar, një pozitivitet i jashtëzakonshëm i cili sigurisht ndikon pastaj në frymën e tij. Reflektuar i gjithë. Se në fakt kur për ta nisur më herët, kur u fol që do të vinë protagonistë të Big Brother, ata që ishin figura kryesore, ai që fitoi edhe Olga antagonistja e tij. Të gjithë besuam që me këta të dy, cilët janë gati njerëzit më të lakuar, më të folur të vitit në Shqipëri, suksesi do të jetë i garantuar. Po në fakt një skuadër e madhe, e fuqishme, me njerëz si ju, artist, emra të cilët në jo vetëm në prodhimet shqiptare kanë vënë vulën, po kuptuam që shikoi se këto 2-3 njerëz që padyshim kanë suksesin e tyre komercial jo vetëm, kanë mbrapa një skuadër kaq të madhe dhe kaq profesioniste, Ols. Po, shumë e vërtetë. Në fakt ajo është një gjë që ti e kupton vetëm kur je në set. Është një gjë, është, domethënë anglezët thonë it takes a village to make a movie. Duhet një fshat i tërë për të bërë një film. Kështu që stafi ka qenë jashtëzakonisht i madh, por përveç se ka një qytet me kaq shumë qytetarë.
Stafi ka qenë i madh, ka qenë stafi i duhur, nuk është kursyer për asgjë, sepse duhej që dita ajo që ka dalë. Dhe nga ana tjetër duhet të thënë që është punuar gjatë për filmin. Për filmin është punuar kanë nisur që në prill, në mos gaboj, le të themi këto puna në terren, kërkimet, zbulimi lokacioneve, kemi vënë disa herë në Korçë, kemi kërkuar lokacionet, kemi folur me njerëzit. Ju punonit për filmin gjatë kohës që ata ishin në Big Brother apo erdhi pas? Ne punonim për filmin gjatë kohës që ata ishin në Big Brother, jo sepse ne e dinim që ato do ishin në film, po sepse ne e dinim që ky film erdhi kohë. Ju lutem ju duar trokitje për skenaristin dhe regjisorin Coloreto Tutali. Ja, njeriu që e di që këtu ka kamerë. Për të thënë një herë tot Kolo se më duan. Ndërkohë doja të thoja, doja të thosha diçka Olsi, përmendë që nuk është kursyer. Në fakt mua më kujtohet Coloreto që thot në një segment gjatë dokumentarit thot që kemi shkuar për të bërë edhe një sken për 7 sekondash. Kolo, i referohesh e skenës në mal ku Rezi ka rizikuar jetën? Rezi, ç'është kjo? Që po dëgjoj. Rezi po të bide të merrte edhe edhe fokus pullerin me vete, pra nuk shkonte vetëm në gremin, do shkonte vetë i dytë. Pra që nga Klajdi i parë. Në cilin mal? 2. Ç'mal? A ne kemi një sken që ndoshta nuk kuptohet, është 7 sekonda, pra ajo është. Kjo është ideja, prandaj kërkoj ndjes Kolo, prandaj thash nuk është kursyer sepse për të xhuruar një sken për 7 sekondash kanë xhuruar një gjysmë dite. Lëvizur. Rezi, këtë pjesën e kësaj energjisë të mirë se Rezi po mundohet që ne mos ta pyesim, por jo. Shpresoja. Po shpresoja. Ishte gremina vetëm. Afro pak të mikrofonin. Tani u fon që kishte një energji shumë të mirë dhe qytetare midis jush. Marrëdhënia juaj është pak më e hershme se sa ky film apo jo? Shumë. Apo ishte bashkëpunimi juaj? Ne kemi bër seks artistik shumë të përpara. Okej. Në cilët pjesë që ta dim domethënë? Si në cilët pjesë? Në të kaluara. Në cilën pjesë? Në pjesën e qafës për shkakun. Kam bërë seks artistik në pjesën e qafës. Tek një dokumentar bashkë për shkakun. Okej. Një dokumentar po. Jo, kaq. Po kjo skena e malit, pse na e lak? Sigurisht që një herë mirë presh shumë kohësh. Okej. Skena e malit, pse na e lak? Ornela nxirri ti skenën? Jo, e di se ideja është. Ideja është këtu që para disa, para një dy javësh isha te më lër të flas edhe isha aty për të mbajtur aktorët që mos tregonin shumë. Okay. Tani që shikoj që kam shumë material dhe nuk i fuz dot të gjitha, po mundohem që të them truna flisni, flisni, se nuk do jenë të gjitha. Nxjerrim. Domethënë kjo çështja e kësaj e rrezikut. Skena e malit në fakt ishte ne nuk e di pse marrën e malit, e kishim menduar si një pod dance, si një pistë, si një pistë diskoteke, pra më mali, por si e shesht mendonim ne. Ose po mendonim që do shkonim me helikopter aty. Dhe po kishim pra nga fotot që na kishin sjell, kishim një tjetër perceptim. Dhe kur vajtëm pam që ishte jo vetëm pamundur për të xhiruar, po pamundur për të ndërtuar diçka pjesë, përse ishte shumë majë. Kështu që është vepruar po themi në do më thënë, imagjim. Do më thënë, kemi gjiruar me rëzik shmëri të lartë. Në këtë pjesën, 7 sekonde. 7 sekonde. Shqyrë, ma mësë rëzikonim. Shikon, ishim përgatit, 2-3 veta ti, edhe ti rëzikonim për të fitë. Mund të këtheshim 2-3 veta më pak. Preja, dhe 2-3 kishim lokaritur. Që do t'i bëni teror? Le të themi që do kishim një rozaf të re të kinematografisë shqiptare. Deri ku është lejuar Ornela të futet në prapaskena? Ka edhe gjëra që nuk i ka parë mirë dhe nuk do t'i shohim edhe ne. Kam përshtypjen që ka parë edhe gjëra që unë si di. Ornela bën vakit di shumë të tepër. Shumë të tepër se është bërë në set pa pa Ornela dorë të lirë. Jo, më dhan aty xhiroi pothuajse gjithkohës. Domethënë gjatë kohës që ne xhironim filmin, xhiroheshim ne, kështu që ka qenë xhirim mbi xhirime. Jo, ideja është unë kam pasur dorë kaq të lirë sa me thënë drejtën jam edhe në siklet, sepse askush nuk ka parë asgjë, askush nuk di çfarë do të dali. Dokumentari po montohet. Dokumentari po montohet. Jo, ka një gjë, ka një gjë. Duhet të heqë. Nëse nuk del në transmetim të dielën në orën 20:05, do thotë që është hedhur poshtë. Oh, jo. Askush ka parë asgjë, mos ha këtë. Të dielën keni këtë dokumentar fantastik. Unë e adhuroj pjesën e backstage-it në çdo produksion. Kështu që mezi po e pres të dielën. Ky është momenti që të dëgjojmë pak publicitet. Kolo e di shumë mirë këtë çare korshin. Dhe rikthehemi për pak minuta.